kur ato futen në për rëzat e thonjë, në për plasaritjet e lëkurës së thëmbrave të këmbës e kshumerav, deri edhe të kë zbokthi i flokve, e cila pa diskutim është shumë e dobishme për ta përdorur, për vetë faktin sepse kjo frenon në mënyrë të nga dalt, por të vazhdueshme, shtimin e këtyre kërpudhave, qoftë të kërpudhave që janë për shembull në atë në skalpin e kokës, qoftë edhe tek lëkurat e mykurat të thonjve, të këmbëve, të duarve kështu me radhë. Pra edhe për zboktin e kokës, pra mund të përdoret edhe për flokët si një mënyrë shumë e mirë për ta zbutur një flokë që është i ashpër. Më shumë mund ta zbusim me vajin e kokosit që është i mrekullues. Por skalpi, lëkura e kokës është mirë që të laget me i pambuk, me i nap, me i garz, në të gjitha ato vatra ku ajo prodhon, si thuash, me shumicë. Okej, për mykun në lëkurë dhe për zbokthin e shpjeguam, ndikimin që ka u thotë.